Partizani është pallur matematikisht kampion i Shqipërisë për sezonin 2018-2019, të kujt fal fitores 2-1 në derbi ndaj Tiranës i ka dhënë fund thatësisë 26 vjeçare pa trofe në elitën e futbollit shqiptar. Ndërkohë fal dopjetës së Çinarit e kanë çuar në 17 numrin e ndeshjeve pa fitore të Tiranës, e cila rrezikon seriozisht rënien nga kategoria. Në fund vjen fitoria dhe tapeti gjelbër i fushës pushtohet nga tifozët, shumica të cilëve shohin Partizanin për herë të parë kampion. Për të kujt, ky është titulli numër 16 në histori. Në dhomat e zhveshjes, festa e futbolistëve ishte e papërmbajtur. Ndërkohë, pas ndeshjes, për më shumë se një orë tifozët e kuq qëndruan hyrje të stadiumit Selman Sërmasi për të pritur në dalje heronjt e tyre. Ndërsa protagonistët e takimit, zyrtar dhe presidentët u shprehën. Morëm kampionatin, kjo e rëndësishme, u shoqëru me fitimin e derbit, jam i lumtur edhe krenar për ato që bëm, për djemt, për klubin, për tifozot, për çdo njëri që na mbështeti nga dita e parë deri sot dhe nuk hoqim besimin, kaq. Partizani ka merituar totalisht fitoren, ne s'kemi zbërë asgjë në fush. Një nga gjërat që diskutova në pushim ndeshjes ishte pjesa që Partizani po lufton shumë neve jemi përmbi etesë dhe duhet luftojmë dhe dyre më fort. Por që realisht nuk ndodhi. Ne fitojmë një ndeshje që është quhet derbi. Ishim më mirë besoj në fush, siç e pa dhe ju. Fituam. Kështu që po mirë kur tiku nga Partizani të fitojë të Tiranë. Derbi ishte thjesht ndeshje e radhës, edhe më pëlqeu mënyra se si e morën me shumë seriozitet edhe e merituan fitoren plotësisht, besoj e keni vënë edhe ju. Është 26 vite pritje, normalisht është duke qenë se sot ishte edhe ndeshja derbi dhe lushim për të dyja, përveç derbit, lushim edhe për titull kampion. Megjithatë ne un kam 6 vite këtu ke Partizani, kemi qenë shumë herë shumë afër titullit, por ky mendoj se ishte viti joni i dur.